e kam humbur qasin Instagram, kam humbur qasin në Snapchat dhe tani po kërcënohem, po bullizohem. Kemi hapa derën e madhe të internetit dhe me beneficjet kanë ardhur rreziqet. Prindrit nuk kanë komunikim me atë fëmijë dhe komunikimi vetëm i fëmijës është telefoni. Një qasje me një hershme në internet e pa kontroluar nga prindrit. Nga cimimi që ka ndodhë impakti saj ka përfunduar me vedrasin e personit. Qëndrimi i fëmijëve në një ambient, pa e përdor dhe thët telefonin apo laptopin, po është shumë i vështirë. Nuk është mirë me imbyllë, me imbajt në pësheft, për ata se në momentin e parë që takuhet, dhe të ketë pasoja, që mirë është me i tregu djontë. Edhe ona rreziqve dhe ona benefiteve. Nga dashuria që i kanë edhe i postojnë në internet, po që ato foto mund të mos jenë të mira. Gjë që do t'ja dëshiroja askujt të shte i bullizum. Kenë kujdes që ka postojnë, që jeni tri, dilin e për kafe, bëni budalakinat të ndryshme, i postojnë si ju duke në interesat, mirë po, ma vonë, këto nuk fshihen, edhe të t'ju këthejnë mbrapa bumerang. Në fëmijët tanë, flasin, shkruajnë, postojnë dhe bullizojnë. Kujdes se internetin nuk harran asnjëherë. Pak e frekshme.